PD-ja është vendosur për të ndarë shtetin nga krimi dhe me hyrjen në parlament arriti ta zbojë gjinushin kësaj radhe përkohësisht. Besoj nuk do jetë larg dita që ta zbojë atë edhe përfundimisht nga maja e parlamentit. Sidoqoftë, kthimi është një përpjekje që bën Partia Demokratike për të restauruar atë normalitet që duhet. Do shikojmë sa do funksionojë kjo sepse përgjegjësitë kryesore janë me qeverinë socialiste dhe në kohën e dur besoj nuk duhet besoj as trinjtë e Partisë Socialiste nuk duhet të trëmen zgjedhjeve të reja dhe sfidës elektorale.